tej gjuan Kroni pa sukses. Xuxi si Gigi Buffon tani poshtë. Gati jemi pra për raundin e Kronit dhe ekipit Klan Kosovës, Xuxi në port, 2-0 për Xuxin deri me tani, le të filloj loja për Kronin. Prit e ka ndonë Kron. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillon lojën Kroni me 40 sekonda, duhet të shënoj 2 herë apo më shumë për të fituar pikët. Shohim se çfarë do të bëj deri tani Xuxi i pakapërcyeshëm. Vazhdon me gjuajtjet e tij Kroni, 25 sekonda deri në fund. 20 sekondat e fundit. Edhe më tej gjuan Kroni pa sukses. Xuxi si Gigi Buffon tani poshtet. 10 sekonda, 9, 8, 6, 4, 4, 2, Gjujtjen e fundit Kroni e barazoj. Bravo Kron, rezultati i barabartë 2-2, ndahen pikë për të dy ekipet nga 5 pikë.